A falenderit shumë. E bare zemrën gurë më në fund. Kam tre orë që mbaj dorën kështu. Së pari, nuk mundem dot që të mos gjendem pran tonit që u ndjej i rezikuar të mersisht nga dhuna e agresorve opozitarë sot këtu. Kështu që toni shqyrë që shpëtove, jam pran teje në këto momentet vështira. Toni, ti edhe gjithë pjesa tjetër andej, po kryesisht ata që janë këtej përballë, nuk jeni të rezikuar nga ne. Jeni nga çuditërat që keni bërë, nga ajdutrit që keni bërë, nga batërdia që i keni bërë këtij vendi, nga vjedhjet që keni bërë 12 vjet rresht. Dhe tani rrezikun e keni nga vetja dhe nga ai që mungon atje, i cili sa herë zgjohet eth nga një short se cilin do flak të parin e se kujt i vjen radha për në burg. Prandaj mos ki merak për ne se as të sulmojmë, e as të dhunojmë, e as të nuk të rezikojmë. Të rezikon ai të cilit ti dhe gjithat të tjerët i bindeni në mënyrë të verbër, pa moral, pa dinjitet dhe pa burri. Tani, kur flisni ju këtu për ligj e për vendime gjykatash, me thënë drejtën, të vjen për të vjell. Ju që keni përdhunuar kushtetutën disa herë këtu në këtë sallë parlamenti, merrni guximin dhe na flisni për ligj. Kjo është skandaloze. Kam dëgjuar kaq kohë që ju është dhëmsur kaq shumë shkatrimi i pronës socialiste, të gjithëve ju është djegur barku për karriget. Po nuk janë dhëmsur as pak milionat e inceneratorëve, të 5D-ve, të energjisë, të rrugëve me nga 20 milion euro kilometër. Kjo nuk është pronë socialiste. Ato mund t'i vidhni si doni. Karriget ju janë dhëmsur shumë. E para njëra ato karriget na i faturuat nga 2 milion. S'ka problem. Ne që e kemi bërë atë veprim, e marim për sipër dhe tash dëmtojmë. Problemi e që kur erdha sot, edhe pse më kanë faturuar 2 milion, gjeta prap një karriget vjetër. Edhe këta i vodhe? Edhe këto i vodhe prap? O mos u ngopshi e ju zënë që më fytin.